Pas Aliberishës duket se ka nisur numërimi mbrapsht edhe për familjen e Ilirmetës. Ditën e sotme është bërë me dije se prokuroria e posaçme ka zbarkuar te zyrat dhe banesat e Metës dhe Kryemadhit. Hetimet për dyshen janë zhvilluar në sekret të plot dhe vetëm sot është zbuluar se agentët e SPAK dhe të BKH-s kanë bërë disa sekuestro, por që nuk dihet se çfarë. Flitet se janë sekuestruar prova ose pasurinë e emër të Monika Kryemadhit, pasi thuaj se të gjitha pasuritë janë e emër të saj. Ka qenë Monika Kryemadhi që ka bërë një padinë në gjykat, duke kundërshtuar heqjen e sekuestros dhe vetëm në atë moment është zbuluar aksioni i SPAK. Burime nga SPAK dhe GKK nuk konfirmojnë për çfarë bën fjalë objekti i kërkesës. Në seancën që nisi në orën 13:30, Kryemadhi u përfaqësua nga avokati i saj, ndërsa SPAK nga prokurori Sotir Klapi, i cili jeton çështjen e lobimit të LSI-s në SBA. Pak javë më parë u raportua se oficerët e BKH-s kryen kontrole në zyrat e Partisë së Lirisë, ku sekuestruan prova materiale. Pra duket se SPAK dhe BKH po bëjnë hetime shumë të fshehta për dyshen Meta Kryemadhi. Sa i takon provave, sipas burimeve BKH ka sekuestruar shumë dokumente, teksa flitet edhe për telefonat celular brenda të cilëve janë gjetur të dhëna shumë të forta. Por interesant tjetër është fakti se përveç Ilirmetës është fundosur dhe gruaja e tij e cila mori drejtimin e partisë pasi Meta u bë president. Monika Kryemadhi dhe Ilirmeta kanë disa dosje voluminoze në SPAK. Dosja e cila trem më shumë ish presidentin është padyshim ajo e aferës Çezdia. Ndaj tij ka pasur një padinë nga juristi Romeo Kara dhe SPAK pak kohë më parë e mori edhe në pyetje. Një dosje tjetër që po hetohet është ajo e lobimeve në SBA. Dyshimet janë se kur Meta ishte kryetari i LSI-s ka shpenzuar afro 500.000 dollarë për lobime në SBA, para që nuk janë deklaruar askund. Madje kjo shumë ka shumë mistere se nga e ka prejardhje. Po ashtu SPAK po heton Ilirmetën dhe Monika Kryemadhin për ndërhyrjet e shumta estetike. Faturat e publikuara tregojnë se ata kanë shpenzuar afro 300.000 euro për dobësim dhe ndërhyrje të tjera, por që nuk janë deklaruar në ILDKPI shumat në fjalë. Ndaj tyre ka edhe dy padi, një për fshehje pasurie dhe një për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Padi të bëra nga ish deputeti Halit Valteri dhe gazetari Adriatik Doçi. Ndërkohë ishte po Halit Valteri që bëri një padi për dokumentet që qarkulluan se Monika Kryemadhi ka marrë para nga rusët. Janë shumë dokumente dhe shumë fatura bankare që ngren mjaft pikpyet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.